Lulzim Basha mori pjesë në festimet për 23 vjetorin e krijimit të degës së Partisë Demokratike në Tropoj. Duke ju referuar historiku të krijimit, por dhe situatës aktuale, Zoti Basha tha se Partia Demokratike mbetet shpresa e shqiptarve. Shqiptarët po kthejnë sërish sytë shpresës dhe pritshmërive nga Partia Demokratike, sepse janë përballur që në të muaj të parë me zgënjim, me dëshpërim për atë çfarë ju ofron sot kundështari juaj i majt. Mashtrime e pafund, premtoj legalizim falas. Ska, premtoj ulje çmimesh, rritje çmimesh, premtoj shëndetësi falas, nuk ka, premtoj heqin e të vëshës për ushqimit dhe sportës, asnjë nuk hoqi. Kjo është qeveria mashtrimeve. Kreu demokrate cilësoj alarmante situatën e rendit, duke theksuar sa jo është pasoje së pastrimit politik që ju bë policisë shtetit. Oferta atyre është tritol politika. Me tritol politikën kanë konceptuar projektin e tyre për kundështarin dhe kundështimin. Si diçka që friksohet apo zhduket me shpërtimit dhe pluhurit. Duke denoncuar tritol politikën si një politik shkatrimtare që synon të ricikloj konfliktualitetin më tepër në historinë e pluralizmit, ne demokratët i themi Ramës se do t'izolojmë në kullën tënde të barotit. Si pas Lulzim Bashës, në kushtet kur në pushtet është alternativa e mashtrimit për të sjellë ndryshimin në vend, është i nevojshëm bashkimi i demokratëve.